pak mendimin e zotit Danaj. Do të thotë çfarë i pengon qytetarët ta shohin po njësoj të mundur saçë kanë dëshirën e tyre. Shiko. Do të thonë kur je në pozicion zyrtar, siç thotë zoti Çeku, ka disa limite, ka disa. Tabel që treguat ju. Kjo pasaj tregon grup moshat, si lëvizin në raport me 78, 75. Votën pro në referendum. Pa. Ba bukur. Përqindjet më të larta nuk i kanë në fakt vetëm të rinj, 18-24 vjeçarët në Shqipëri janë 82.5% që do votonin pro, ti lexojmë të gjitha, 72.6 janë 18-24 vjeçarët e Kosovës, ruajnë pak a shumë të njëjtin trend me luhatjet vogla, rritet pak në Shqipëri të 45-54 vjeçarët, edhe ata do të votonin pro në nivellet 87.1% dhe bie pastaj. Jonida ka në të dyja problem, ka një pik takimi nga 55 deri në grupa shumë e madhe. Ka një problem që ne duhet ta themi më hapur. Nuk deri... po themi gjëra hapur? Jo. Akoma. Akoma. Veçanërisht, jo ne qemi këtu. Veçanërisht, klasa politike shqiptare ku do që ndodhe. Po njerëzit i thonë gjërat hapur? Njerëzit dëgjojnë tek për tek në biseda, kur lexojnë një libër që është për këtë çështje, thotë po, ke shumë të drejtë, filan apo fistek që ke bërë këtë libër. Unë e shof në, kam bërë deri tani 4-5 vëllime të Shqipërisë natyrale. Nuk më ka dalë kusht me përjashtim të fqinjve për të cilët as kam patur iluzion që do t'i mështesin, vetëm kanë mobilizuar shtypin si në Beograd, si në Athin, nuk më ka ashtu. Por, ndërkaq në Shqipëri dhe në Kosovë, ka qenë, edhe veçanërisht në diaspor, Europë, Amerikë, ka qenë pritje e jashtë zakonshme. Do me thënë, aktualisht është një kontradikt midis popullit kombit shqiptar, i cili është pjekur për bashkim kombëtar, dhe klasës politike që e drejton këtë kom në Tiran, në Prishtin, në Shkup, po marë këto të treja. Pse them të? Sepse sa e shtron këtë çështje, në njëherë të thonë, po ja po integrohemi, ku? Në Europë. Europa është integrim i kombeve. Nuk është Europa integrim i vilajeteve. A dini ju në Europë, pra në qofë se ne ju themi këta politikanë, edhe u drejtusve europianë, dhe mua më ka rënë rasti këtë, kem qenë dëshmitar, si që speguat edhe juve në fillim, për ato pak vite që kam punuar në ashtu, që s'ka në Europë asnjë, me gjeni një shtet që në 100% të territorit të ti, të kufirit ti toksor, të kufizohet me veten e ti. Po mirë. Shkon, të lutem, shkon në Qafthan, kalon Qafën e Thanës, ku futesh territor shqiptar, se kalon Ladorishtin, edhe vazhdon Kërçov, ashtu shtru, Kërçov, del, si që thonë Makedonën, emrin General Jankovic, po shqiptarët, Hani e Lezit, vazhdon për sërin troje shqiptare, kalon në Hand Hotit, shkon në Tuz, teritor shqiptar, shkon në Rozhaj, teritor shqiptar, në të gjithë zonën e kufirit, në kemi shqiptar. Më gjeni një kom në Europë, që të ketë këtë. Atere, ata që e shpallën pavarësi në 1912, ishin nga burat më të mençur. Nuk mund t'i themi ne, Ismail Qemalit sot, Hasan Prishtinës, Luigj Gurakuqit, nuk mund t'i themi se s'ishin të mençur. Nuk mund t'i themi atyre që bën referendumin, atë më falni, memorandumin dhe ja quan konferences, ta shtu quajtur konferences të Londrës, e cila nuk mori mundimin kur filloi, sepse filloi 3 ditë mbasi kishte bartur memorandumi. Nuk ja quan për të thënë që ne duam të jemi një vilajet në otoman. Jo, ne kemi shpallur pavarësinë në kufit e saj natyral. Atyre, problemi kryesor që kemi ne
nuk janë këto grup mosha që me të drejti keni ashtu. Do t'ju uroja, të bëni, do t'ju uroja të bëni një sondazh te politikanët shqiptar. Okej, okay, Zojdana, ju në eksperiencën tuaj keni parë edhe mendimin e qytetarëve, qoftë në takimet që keni pasur kur keni shpërndar librin, tezat tuaja etj etj, po keni punuar edhe me politikanët e niveleve më të larta. Natyrisht. Kush ndron pengesa? Pse pengesa është...